Anila, ndërkohë komunikonim së bashku sa po u fut në ambientet e SPAK Ilir Beqja, ish ministri i shëndetësisë, ai thirret aty për të dëshmuar, është i marrë në hetim për dosjen e sterilizimit. Në çfarë pike mund të themi se është kjo dosje? Pra ky hetim deri tani. Ilir Beqa si ish ministër shëndetësie dhe si një person i dëshuar nga prokuroria e posaçme SPAK, mbërriti dhe kaloi pragun e kësaj prokurorie 25 minuta për para orarit që gjykata e kishte caktuar dhe konkretisht gjyqtari Erion Bani, i cili në masën e sigurimit detyrimi paraqitje dhe ndalim për dalje jashtë vendit, ka theksuar se Ilir Beqa si ish ministër shëndetësie ka detyrimin të paraqitet çdo të premte të çdo jave në orën 15:30 minuta, sikundër ju e pat, ai ka loj pa avokatët mbrojtës pragun e prokurisë posaçme, nuk vjen për të dëshmuar dhe as për të deklaruar, por për të hequr thënë në mënyrë të thjesht, për të hequr mungesën javore, pra për të zbatuar urdhrin e gjykatës që i ka ngarkuar atij detyrimin për të paraqitur përpara një oficeri të byros kombëtare të hetimit. Por ju li ndërkohë në fushën e shëndetësisë orët e fundit dhe veçanërisht javët e fundit përpos dosjes së sterilizimit për të cilën gjykata e posaçme dhe konkretisht Erion Bani i ka caktuar disa detyra SPAK-ut, jo vetëm për Ilir Beqa, po dhe për zyrtar të tjerë për dosjen e sterilizimit, sikurse është detyra që gjykata i ka lënë SPAK-ut ta hetojë dhe të procedojë për hetim pasuror për ish-ministrin e shëndetësisë, ka patur gjithashtu hetime intensive në fushën e shëndetësisë edhe në disa dosje të tjera. Njëra ndër to sa i takon dosjes së check-up-it, ku sërish ka patur qytetar nga qyteti Durrësit, të cilët janë pyetur këtu në prokurinë e posaçme SPAK nëse është ofruar apo jo shërbimi check-up-it, dhe ndërkohë është hapur një çështje tjetër e tretë në fushën e shëndetësisë dhe që i ka kushtuar disa zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve marrje në pyetje, po gjithashtu edhe kontroll në disa kompani të njohura farmaceutike. Kontrollet të cilat po bëhen për dyshimet se këto kompani farmaceutike kanë kryer transakcione financiare, por për këtë të fundit SPAK ka preferuar të mos jap asnjë version zyrtar, ndonse unë i pyeta të dyja prokurorët e çështjes, ato thanë se për shkak të hetimit dhe transakcioneve dhe veprimeve që po kryen në shumë kompani farmaceutike në Tiranë dhe jo vetëm, ato preferojnë që të ruajnë sekretin hetimor. Të njëjtin sekret hetimor deklaroi se po e ruan edhe gjykata e posaçme antikorrupsion, që tha se nuk ka regjistruar dhe nuk ka asnjë person në hetim, por verifikon transakcionet bankare të disa kompanive farmaceutike. Linja për ju, Juli. Falenderoj Anila, faleminderit për këtë raportim.